Avokati i njohur Spartak Ngjela komenton sondazhin e barometrit për pëlqyeshmërinë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha dhe ish-presidentit Ilir Meta. Në një intervistë televizive, Ngjela thotë se Berishës dhe Metës i kanë mbaruar koha politike. Mes të tjerash, ai shton se Meta nuk do të ishte më në politikë nëse nuk do të kishte bërë koalicion me Edi Ramën në vitin 2013. Pakënaqësia ndaj Berishës është e madhe dhe arsyet janë të shumta. Meta ka qenë një figurë shumë negative në Shqipëri. Do të kishte dalë nga loja po të mos e kishte marrë Rama në koalicion. Në vitin 2013 ka qenë viti që ai duhet të ikte. Janë bërë gabime të rënda, por këta nuk e kuptojnë dot se janë jashtë loje. Politikani ka një kohë. Një fjalë të mirë ka thënë Ahmet Zogu, që po je jashtë kohës tënde. Hidhur përpjet, s'ke gjë. Berisha e Meta janë jashtë kohë, thot Ngjela. Sipas sondazhit të barometrit në Euronews Albania, 80% e qytetarëve shqiptar nuk e duan Ilir Metën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.